Eksportet e produkteve bujqësore të fermerëve të Firit dhe Mallakastrës janë rritur ku sipas të dhënave vetëm për tre mujorin e parë të këtij viti. Shënohen rreth 9000 ton produkte bujqësore, fruta dhe perime, afërsisht 2 herë më shumë se njëta periudhë vitit kaluar. Për këtë vit, duke vazhduar atë praktikën dhe traditën e mirë të punës me eksportet gjatë vitit kaluar, u arritën shifra rekord si asnjë vit tjetër. Shfilluar mbarë dhe eksporti i frutave dhe perimeve në qarkun e Firit. Por, ndërkohë, gjatë muajit mars, me fillimin e prodhimit para nga serat, ka një rritje të prodhimit të eksporteve, veçanërisht në kulturën e domatesë dhe të trangullit, si dhe të eksportit të frutave, veçanërisht të mbështetjes nga serat. Sipas ekspertëve të bujqësisë, harta e vendeve eksportuese është zgjeruar me Austrinë, Gjermaninë, Rusinë dhe Suedinë.